Përshëndetje, përshëndetje për, shëndetje, për shëndetje në tele. Dashi për ditën e sotme, do fokusohet tek shpenzimet dhe tek takimet, sepse dita e mërkur u jep mundësi në qështjeve të mëdha për zgjidhje të konflikteve të vjetra. Të shenjë së dashi të djeti që të parë dhe të djeti që të tretë, duke të se tani ka ardhur momenti i zgjidhjeve të problemeve. Në lidhje me qështjet, djeti që të tretë si të mosë, është me shumë shansë. Ore që mund të ndikojnë në fakt në takime të punës ose të dashurisë, ka të bëjnë nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 11 është një periudhë e mirë kjo për të bërë bisedime që është e punë, karriere ekonomike dhe gjëra të kësaj natyre. Pak vëmendje do të bëni në fushën e dashurisë, sidomos me gafore të 10 ditë të parë. Të shenjës së demit, me kësaj demi nuk është se ka pasur ndonjë problem ose ka pasur diçka që nuk shkon. Por është moment i tani, një moment që e, vërtet mund të duke të vështirë në pamjet parë, por në anën tue, në lidhje me karjerën, e keni mundësin edhe pse me pak pëngesa, lodhi psihike, psikologike, e, të rënduar, e, psikologikisht për një arsye, kotfare, po a se mund kotë sepse e tha filani diqka kundra jush, edhe juve në kraun tjetër mendoheni shumë, e, prish një vetën të ua, i për një gjë. Edhe Jorgo ju thotë, largoni negativitetin. Se ose negativ në bajni, në një negativitetin e tjetrit, ku është njësoj soj kë i që me dërhet një gurë në pusë dhe futën një qinë vetë a nuk e nëzirin do të. Atër përse? Pra ne, largojni, këtë dëmë kujtoni, ka një sekret me mi, këtë emit nga ku do ndodheni në gjithë skajt botës. Nuk është thjeshtë, sepse jemi plu hurë. Plu hurë. Ate nga frënera, ikën, vjenë, për nuk humbet. Energia është ajo, nuk kemi pse ta shpërndajmë kot majtas gjatë as lartë post ku diu. Kujdes. Në gjëra që ndodhin, ndikojnë ose çështë, lëreni më njëan. Merreni me diçka tjetër. Juve ta arrini në finishin tuaj. Çështë shpirtërore lidhje që kanë të bëjnë me veçanë se demit me shiketar dhe me binjak duken të mbara. Orët më perfekte për ditën e sotme, juve keni nga ora 14 deri në orën 18:10. Bëni diçka në këtë orë, do kujtoni. Binyakët, binyakët janë janë disi të menduar sepse duan të nisin një punë të re, mirë nuk janë të sigurt vall sa është e mundur të realizohet kjo. Atëherë un them që vërtet tani ka ardhur momenti, ka ardhur momenti që gjërat të vinë vetë se gjithmonë në ndikimet që kanë të bëjnë mënyra, mundësit që jepen, Binyakët janë, janë favorit në anën ekonomike, janë favorit në takime, dita e tyre, dita ditaj mërkur, mundësit edhe pse në retograt që ndodhet mërkurit nuk kanë të bëjnë me qështet nga njërë retograt dhe qanë këto që në vëthemi gjithmonë në lidhje me eklipse, lidhe me eklipsin djeli o eklipsin në hënor, apo gjërat të sa natyre, mos më shqetsonim, ishte mi se nuk ka dhënë për të shqetsuar fare, përve se gëzuar, gjerat do të ndikojnë. Dhe Mos i dëgjoni çfarë thon rritet sociale e, e është e klipsi, është Merkurin këto grat, do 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 gremisë dyja asgjës ndodh. As ka të ndodhur dhe nuk ndodh. Dikush tjetër e vendos këtë gjë, nuk e vendosin rretet sociale apo un jam i dërguar i Zotit, flasin në bazë të skencës pra ne largë nga e negativitetet të ndryshme, sepse më shumë po merë pjesë e negativitetet se sa pozitivitetet që qëfar nuk të gjërë në për televizionë në, ose në projete sociale që nuk ka vënd, nuk ka vëgjera që është flasin. Na, në tjetër, qështë që kanë të bëjnë me lidhe me disa takime shumë të rënsishme edhe të vedishme përse për këta që që kanë të bëjnë juve në punën të uaj, por në qështë e që shpirtrore, lidhe që kanë të bëjnë me, me peshkë dhe me shikjetar duke të mbara, Orët më të mira për binjakët, duke se është e gjithë dita duke hequr vetëm orën 9 të mëngjesit dhe 11 të mëngjesit. Gaforet vërtet janë për tu gëzuar sepse kanë marrë një një punë për sipër dhe din shumë më ku do shkojnë, por unë jam Gaforet ditën në e sotme. Nëse një ditë mjaft e mirë, ditë e mërkurë. U jap mundësi në lidhje me disa ndryshime shumë të mëdha që do të keni, pikërisht tani në këtë kohë, është koha më e mirë e mundshme në lidhje me vendime, në lidhje me ndryshimin, në lidhje me takime të mëdha që do të keni. Dhe është pikërisht ky moment, është momenti më i mirë sepse do të zhvilloni një diçka të re në anën ekonomike financiare, diçka të re në lidhje me disa takime, me disa vendime që mund të marrën, por megjithatë, është momenti juaj, është momenti më më pozitiv, sepse gjithmonë ka forret, yani ha para në ekonominë Që është shpirtërore ditë që kanë të bëjnë me shihetar dhe me dash duket më para. Pa kujdes me britsja. Luanët. Çfarë ndodh me luanët e, në këtë periudhë? Në këtë periudhë luanët nuk do të asgjë. Edhe pse janë pak brapa në ekonomi, kanë bërë disa blerje, por ta nuk do të ishin bër në fakt në muajin prill. E fundi prillit ka qenë pak problematik, por vjen momenti tani në ditën e sotme, që është një ditë mjaft e mirë në ekonomi, në lidhje me qështet ekonomike financiare, sepse edhe në lidhje një mundësi e mirë në vazhjimësi, por dhe koha ka të reguar që jeni me shumë fatë në këtë periud, e periud e me mirë e mundëshme në lidhje me stabilizimin e ekonomisë tuaj, edhe të punës, i di shka e reje kjo mund të ndodhi, është pikërishtë tani, me këtë edhe luanët kanë pasur mundësin për të zidhur gjërat e tyre dhe mund të zidhin me lehtësi. Në qështjet shpirtrore, lidi që kanë të bëjnë me bricjap dhe me pesh janë të bara. Orët me perfekte, duke se është ora 12 dhe ora 14 e 30. Virgjeresha, virgjeresha është mjaft e prekupuar, ose ka shumë ndikime me angazhime të mëdha në fushën e familjes, me kjënëse, që është që kanë të bëjnë në lidhje me familjen, është një mundësi e mirë tani në qështet që gjë do të shkojë në barë dhe është një mundësi shumë e mirë përse për kete anës familjare, sepse do të keni një gzim shumë madhë të madhë në familjen e tyre, por gjithashtu dhe një punë familjare që mund të bashkë që punoni, është një diqka që të mund të keni ngritje biznesi Kjo ka të bëjnë shumë në anë të ardhërat ekonomike, sepse të bëjnë një shtesë në biznes, ose të të tjetër është e mundur të ndodhi. Në lidhje me qështët që kanë të bëjnë me e, anën shpirtrore, një njohje keni paso pak më përpare dhe do një të këthin lidhje seriose, është përkërish momenti tani dhe mund të bëjnë. Ata, ajo që ka të duke të keni pak ujdes, më së në vendime që do të meni, sepse janë vendime e, të më dha këto, sepse nëse ju vedoni të levizni nga një vend të vend tjetër, duhet të rishikojnë edhe njerë, sepse nuk është koha e lëvizjeve. Peshoret janë në gjëndje të i përgjitë në gjithë shkaje përse përket ditë sësotme, por edhe më përpare, sepse kanë pasur shumë gjëra të lëna pasdore, por me gjitha të tani ka ardhur momenti i zhvillimive dhe i stabilizimive të qështjave ekonomike e financiare, një dhe me punën, një dhe me ndryshimet një pasë qështjave që kene pasur në përpare dhe nuk kene gjithër akoma hjetësin duaj shpirtërore në fushën e punës, fushën e karrierës, por ka rëmojnë dhe tani që juve të shikoni se qëfar do të bëni tani në vazhde. Në qështë e që lidhe me anën shpirtërore, këtu bëni pa kujdes, lidhet me, me dem apo me gafore, sepse mund kënë disa probleme të vogla. A krepët fokusit më të mathë do të kënë tek uvëtimet nëse kanë mundësi në fushën e udhëtimeve ju çesë akrepit sepse një orë e mirë orë pa të përshtatshme që mund të kenë akrepët ka të bëjnë orën 5:45 mëngjesit deri në orën 11:30 e drekës është momenti dhe mundësia më e mirë që juve të zhvilloni nëse doni të arrini në finish dhe të mos keni probleme janë pikërisht orë janë orët më të mira të mundshme për ta stabilizuar anën tuaj në lidhje me ekonominë, në lidhje me takimin, në lidhje me vendimin të mëdha që jo do të merrni dhe pikërisht kjo periudhë është periudha më e mirë. në çështje që lidhen me lidhen me anën e shpirtërore, vëmendje do të bëni me ujor ose me dashë të ditës të parë, se dashë shkok fort. Po ja tha truri, jo 100 vjet do të kalojnë, futet 101-shi mbase, do thonë po. Po çfarë bën ne që mos presim i shekull? I shekull dhe një vitë, atërre duhet të presim nga dashi. Ajo është baza dhe ndryshimi që do të kjetë të kjuve. Shikjetarët fokusohen shumë, fokusohen i shikjetarët dashur të këpuna ju e aktuale. Kujdes, kujdes, mos suncitoni, ose mënyra se si juve i bëni gjërat, sepse keni një mundësi shumë të mirë në anën ekonomike ekonomikë financiare, në lidhje me disa ndryshimet të mëdha që do të ndodhin pikërisht tani dhe është një moment mjaft i mirë për juve dhe i keni mundësinë keni mundësin e zgjidhjeve të gjërave të mëdha, e zgjidhjeve të punës, të karierës, të ndryshimeve, të vendimeve të mëdha. Kjo më këtë një tutje është mundësia dhe momenti më i mirë i mundëshëm në lidhje me një qështje karierë, në lidhje me disa uh, takimet uh, mira, pozitive në fushën e punës, kurse në dashuri, është koha juaj, momenti juaj i stabilizimit dhe i ndryshimeve dhe i mirë kuptimeve. Ajo që ka do duket, orët më të mira për juve të shenjës së shqiketarit, ka të bëjnë nga uh, mëngjesi, nga ora 7 dhe i në orën 13.5. Nëse do një bëjnë takime, mund të bëjnë të realizoni. sepse është koha juaj, është momenti më i mirë më shumë dhe mund të jarë një qëdhimit. Bricjapët, fokusin më të matë, bricjapët ku do të akenë? Fokusin do të akenë tek ekonomia. Sepse në fushën ekonomike ka të bëjnë me një me një ndryshim të vogël. Çfarë? Në shumë që vërtet mund të arrihet ajo që ka prisë juve, në lidhje me ndryshime të ekonomike, në lidhje me disa takime, por mos e vini veshin atyre i natyre e që anashkalohen. Por ka të bëndë dhe diska tjere shumë të madhe. Por sa përket uh, anës pozitivet e pozitivitetit që keni. Por është mund si shumë e mirë të anjën në lidhe me marrë vendimisht të nësishme në kohën e dur. Dhe pse jo, në anën tjetër të gjërave madhore. Dhe një nga këndvështrimet planetare dhe mundësitë reja që do të keni të një atutje, është momenti me i mirë i mundëshëm në fushën e karjeres. Por të të sandryshime që do të keni e, juve të shenjën së vritësjapit, lidhet me një takim i rëndësishëm që do të keni tani dhe është momenti i juaj. Përsa për gjithmonë janë dhe mbetën shenjat me me influencë, do të thosha unë në fushën e karierës të tyre. Në anën shpirtërore, një vëmendje do të bëni me Luan të ditë të parë, kurse me bashkim familjar është me Binjak. Ujorët të japin mundësin përsa përket takimeve dhe përsa përket disa ndryshimeve që mund të kënë tani e të Po të ndryshime momentale, nuk akoma nuk është stabilizuar, është një gurë që ka lëvizur nga tje kukaj nga mali, është duke e, lëvizur akoma dhe nuk ka gjithë vendin e duhur për të të ndaluar. Mirë po, ujorët duhet bëjnë ditë qka, qfarë, të njësin ditë është një moment mjaftimir, është një moment e, shumë pozitiv, sepse gjdo gjë shumë barë, gjdo gjë arrihet, falë, gjërë sistematoristuaj, por kujdes me dashurin, sepse jeni, e... por ju që keni probleme, është mirë që ta ktheni në lidhje shoqërore për momentin sepse gjërat janë ndezur. Mungon vetëm benzina. Imagjinoni çfarë mund të ndodhi. Prandaj lëreni pak të qetësi. Të kalojnë kjo kohë, sepse një kohë e vështirë, sidomos nëse keni një ojë me dash, me peshore apo me bricjap të dhidiçit të tretë. Orët më të mira për juve shoqëritë ka të bëjnë nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 4 pasdite, 16 pra. Në këtë orë mund të bëni bisedime ose ju që keni probleme në biznesin tuaj. Peshjit, peshjit të japin në mundësin dhe shumë të rëndësishëm në punën e tyre. Nga ora një mbëdhjet dhe e në orë njëzete një, jeni në kohën më të mirë të qëndë njerë për të bërë një përmbledhje, në fushën ekonomisë të të shurisë, gjërave të më dha, për të një sotit qëka tre, e keni mundësin dhe rëndësin që jepni gjërave juve. Koha dhe momenti juaj, është mjaft dhe dhe shikoni dhe vetë, sepse keni shumë gjera për të thënë, shumë gjera për të bërë në karjerë, në dashuri, në vendime, në të të rëndësishme, që mund të keni dhe pse jo, ana me mire mundshme do të thotë ekonomia dhe stabilizimi saj. Por peshit dinë se si të stabilizohen gjerat, dinë se si do shkojnë gjerat, kështu që dhëngë për të shqicua nuk ka. Në qështë e shpirtërore, gjithashtu, është në moment mjaftimirë dhe ato që keni pasur probleme dhe keni rregulluar, mos si tregoni kujt se nuk do donin disa që juve të pajtoheshit. U një themi, bënë si dore barëzë më stuaj, dhe momenti dhe koha, është pikërisht tani, për t'ja rritur që limit uaj në atër që ka doni të bëni dhe të stabilizoni gjërat në kohën e duhur dhe ka një ndikim shumë të mirë dhe në fushën e karrierës, por nëse do të bë bëni takim karriere, punë për shembull, bëjeni në orën 11, 11:05, është kjo e përshtatshme. Ishin këto dy mëshënjë për sa e ditës së sotme, e mërkur data 3 maj 2023. Entela